Si referoni kushtetutës, lideri i VMRO-DPMN-s ishte kryeministri Nikola Gruevski, menjëherë pas zgjedhjes suaj e ka gjetur statusin e tij në Facebook që të komentoj dhe po mundohem ta citoj. Talat Xhaferi hyri në kabinetin e kryetarit të kuvendit duke shkelur në mënyrë brutale kushtetutën, ligjet dhe rregulloren e kuvendit, ndërkohë një bashkëpartiak i tij, Orce Gjorgjevski, thotë kryetari i zgjedhur në mënyrë jo legale nuk mund të marrë vendime legale. Pak para thashtë që nuk do të doja që të hyjë në debat të ecurive politike dhe vlerësimeve politike. Për faktin që kompetencë ekskluzive të zgjedhurit të kryetarit të parlamentit është e drejtë e shumicës parlamentare, e përshkruar në rregullore dhe në kushtetutë të Republikës së Maqedonisë, dhe s'do mend që asnjë që është i thirrur në aspekt profesional për çështje juridike kushtetuese, nuk mund të mohoj legalitetin dhe legitimitetin e Talat Xhaferit si kryetar parlamenti. Edhe një eksponent të një partie tjetër politike, VMRO-s, kanë lënë të kuptohet se nuk e keni pasur 61 deputet. Por për qëllime politike, subjektet politike kanë të drejtë të debatit politik që kanë hapë dhe që e bën post festum, për faktin që nuk mund të binden dhe nuk mund të pranojnë realitetin e ri të krijuar në Parlament të Republikës së Maqedonisë në kontekst të shprehjes së qartë të shumicës parlamentare me aktin e votimit për zgjedhjen e kryetarit të parlamentit dhe me aktin e dhënjes së nënshkrimeve për të verifikuar edhe në aspekt praktik për mbështetjet e shumicës parlamentare. Dhe në këtë drejtim, unë nuk du të bëhem pjesë e debatit politik të subjekteve politike, a ju takon atyre, e kanë të drejtë legjitime që të bëjnë debat politik, por me rëndësi është që qytetarët të kuptojnë se çdo debat në kundërshtim dhe në drejtim të kundërshtimit të legalitetit dhe legjitimitetit të kryetarit të parlamentit, është vetëm se propagandë politike e cila ka për qëllim të sensibilizojë një pjesë të qytetarëve të cilët subjektet që e bëjnë këtë debat nuk mund ta ndryshojnë në fakt. Sa i përket pjesës tjetër që theksoni se ka një pjesë e subjektit politik i cili mohon ose kundërshton faktet të cilat gjoja se nuk kanë pas mbështetje që 61 deputetit në Parlament të Republikës Maqedonisë, për këtë çështje ata deputet që i kanë theksu se gjoja nuk kanë qenë prezent, unë i kisha udhëzuar që spaku të bëjnë leximin e shkrimit gazetaresk të gazetares që ka qenë prezente gjatë gjithë procesit të votimit dhe të ndodhive të 27 prillit me titull Pralla e përgjakur si tekst gazetaresk ku qartë në fotot që ka postuar në portalet mediatik elektronike, shihet se deputeti i apostrofuar se gjoja nuk ka qenë brenda salës, për kundra zi, vërtetohet se ka qenë brenda salës, ka qenë në zyrën ku mbas ndodhive në qendrën për pres qendrën e parlamentit mbas evakuimit ton në zyrë tjera, shihet qartë që deputeti i apostrofuar është brenda godinës dhe është në atë zyrë ku jemi evakuu, që nuk kupton se vullneti i tij është shprehur për mbështetje pro zgjedhjes sime për kryetar parlamenti.